hat arseni, prift i burgosur dhe hat shpirtror. Libër i përkthyer nga Evis Gjorgja Papa, botimi kishës ortodokse autocefale të Shqipërisë, Tiran 2002. Pjesa e tretë, bitë shpirtëror. Gëzohu o nuse e panusuruar. Qëndrova deri vonë në shtëpinë e shoqësime duke biseduar. Pash orën që shënonte 11:00 e mbrëmjes, i thash miru pafshim dhe vrapova për në stacionin e trenit. Rruga për tek stacioni kalonte përmes një pylli të vogël që ndodhej fare afër stacionit, 7 minuta gjithsej. Hëna ishte e re, prandaj dhe ishte e rësirë. Megjithatë kundërshtova që të më përcillnin, kështu që u nisa me vrap fare vetme. Isha e re atëherë dhe nuk më friksonte gjë. Ndërsa ecja, mendoja, nena do t'i natoset se do t'ari i vonë. Nesër më duhet të zgjojmë herët për të shkuar në mesh dhe më pas kam shumë gjëra për të bërë. Eca shumë shpejt dhe prandaj fillova të vrapoj për mes pemve derisa mbërita në pyll. Ishte e rësirë dhe sigurisht që kisha pak frikë. Megjithatë, nuk kishte asnjë problem. Shtegu i pyllit ishte i gjerë dhe kisha kaluar sa e sa herë të tjera asaj rruge. E nga dalësova hapin, me që nuk pash njeri e nuk dëgjova zera. Pastaj, fillova të vrapoj, por ndjeva se dikush më kapi nga krahët dhe më hodhi diçka mbi kokë. U përpoqa të çlirohem dhe doja të bërtisja, por ata ma lidhën gojë me një copë lecke. Luftova që të shpëtoja nga duart, duke i gjuajtur me shqelma. Por ata më qëlluan në kokë dhe për disa çaste nuk munda të lëviz. Më tërhoqën zvarë në anë të rrugës dhe më hoqën vetëm gjaketën, me të cilën më kishin buluar kokën, kurse gojën ma lanë të lidhur. Nëse lëshon zë, do të bëjmë copash. Pash që nëzorën një thikë. Shtriu idiote. Nëse nuk kundërshton, nuk të vrasim. I pash të dy, njeri ishte i gjatë, tjetëri mi shkurtër, të dy kundërmonin erë alkohol. Shtrihu, ma hoqën leckën nga goja dhe më rëzuan për tokë. Unë thash, kini më shirë, më lini të iki. Dhe i shtyva. I gjatë i ma afroj thikën në kraharor dhe më shpoj me maj. E dija se asnjë gjë nuk mund të më shpëtonte. I gjatë i thati tjetrit, largohu 10 metra më tutje, mbja të shtegun atje, kur të mbaroj me të do të thras ty. Dhe ai u largua. Tashme dija që nuk kishte asnjë shpresë, që të mund të shpëtoja. Çfarë të bëja, si të mbrohesha, mendova Perëndin. Më ndihmoj Perëndi. Nuk më kujtoj asnjë lutje tjetër, përveç asaj që më erdhi papritur në vërmend, një lutje drejtuar së të rëshenjtës. E dija se vetëm ajo mund të më shpëtonte dhe fillova të lutem. Në këto çaste, i gjati më kishte shtrirë për tokë dhe filloi të më griste rrobat. Thank you.
grisi fustanin dhe u përkull mbi mua me thikë në dorë. E shihja shumë qartë fytyrën e ti, por nuk pushova së luturi, duke përsëritur vazhdimisht të njëjtën lutje, drejtuar të tërëshenjtës. Me sa dukej, po lutesha me zë të lartë, sepse djali më pyeti, çfarë po mërmërit ashtu? Vazhdova të lutem dhe më së fundi kuptova se po lutesha me zë të lartë. Ai më pyeti përsëri. Po të pyes çfarë po thua? Pa me shumë vëmendje, më hodhi një vështrim mua dhe pastaj me inat, duke më goditur me shkelm, më ngriti dhe tha: "Eja tikim që këtu." Me thik në dorë dhe duke më tërhequr nga rrobat, u larguam prej aty. Kur shkuam pak më tutje, më shtriu përsëri për tokë dhe u përkuan mbi mua, ndërsa unë vazhdoja të lutesha. Mua afrua përsëri pa diçka mbi kokën time. Unë vazhdova të lutesha nënës së Perëndisë dhe pa pritur ndjeva se nuk isha më frikë. Ai pa përtej nga pemët dhe pastaj duke më parë mua tha: "Ç'pun ka kjo këtu në pyll në mes të natës?" Më ngriti, hodhi te i thikën dhe më tërhoqi në brendësi të pyllit. Ecëm në heshtje. Unë vazhdoja të lutesha dhe nuk më habiste asgjë tani. E dija shumë mirë se nëna e Perëndisë ishte me mua. Ecëm për pak dhe pa pritur pash dritat e stacionit të trenit. Pa dal nga pylli, ai më hodhi rrobat dhe më tha: "Vishu, nuk të shoh." Më bleu një bilet për në Moskë dhe me një shami që e njomi tek çezma, që ndodhej aty pranë, më pastroi fytyrën e gjakosur nga grushtat që më kishte dhënë. Në vagonin e trenit ku ulëm nuk kishte njeri tjetër, përveç nesh. Ulëm dhe nuk më than asnjë fjalë, ndërsa unë lutesha pa pushim në heshtje. Kur mbritëm, zbritëm nga tren. Lathos. Kur mbritëm, zbritëm nga treni dhe ai më pyeti: "Ku banon?" Ju përgjigja. I hipëm tramvajenit në sheshin Smolensk dhe pastaj ecëm deri në shtëpi. Vazhdova të lutem duke ecur në heshtje. Her pas her i hidhja ati nga një vështrim. Arritëm deri në shtëpi dhe unë gjitëm lartë. Nxora çelësin dhe përsëri pata frikë. Ç'pun kishte ai këtu? Nuk doja të hapja derën dhe qëndrova para saj pa lëvizur. Ai e vuri re hezitimin tim dhe filloi të zbriste shkallët duke ecur së prapi. Hapa derën, vrapova në dhomën time dhe rash në gjunjë para ikonës së nënës së Perëndisë. E falenderova duke qarë, motra ime u zgjua dhe më pyeti: "Si është puna? Ç'të ka ndodhur?" Nuk mund të përgjigjesha, por vetëm lutesha. Një dy orë më vonë u lava, u rregullova dhe u luta deri në mëngjes, duke falenderuar nënën e Perëndisë. Të nesërmen shkova në mesh dhe i tregova gjithçka atë Aleksandrit. Ai më dëgjoi dhe tha: "Ke marrë një bekim të madh nga Jezu Krishti dhe nëna e ti. Duhet t'i falenderojmë ata. Ai do t'i ndëshkojë ata që bëjnë të liga." Kaloi një vit, atë dit u ndodhesha në shtëpi duke mësuar. Dritaret ishin të hapura sepse ishte zagushi dhe bënte shumë nxeht. Në shtëpi isha vetëm me nenën. Razilia, ajo hapi derën dhe unë e dëgjova të thoshte: "Hyni." "Po, në shtëpi është." Dhe bërtiti: "Maria, dilë se të kërkojnë ty."
Mendova sa kohë e papërshtatshme për vizita, por i ktheva përgjigje duke thënë: "Hyr brenda." U ngrita duke menduar se ishte ndonjë nga shokët e mi, ndonjë student. Dera u hap dhe unë ngriva. Ishte ai djali që më kishte kapur në pyll. Po të më kishit pyetur vetëm një çast më parë, nëse më kujtoj fytyrë e ti, nuk do t'isha në gjendje të përshkruaja, por tani e njoha me njëherë. Qëndrova pa lëvizur. Ai hyri në dhomë, pare dhe rotull. Pa më kushtuar fare vëmendje mua. Dhe shkoj tek qoshja ku ishte varur ikona e nenës së Perëndisë së Vladimirit. Ne i mbanim të gjitha ikonat në një dollap, por vetëm këtë e kishim varur në mur me pretekstin se ishte piktur. Ai ju afrua pikturës, e pa dhe tha: "Kjo është ajo." Pasi e vështroi për një çast, erdhi drejt meje dhe më tha: "Mos ki frikë, kam ardhur të kërkoj të falur. Të lutem më fal. Jam jashtëzakonisht fajtor përpara teje. Më fal." Unë ende po qëndroja pa lëvizur. Ky takim më tronditi pa mas. Pse kishte ardhur? Çfarë kërkonte prej meje ky maskara? Më erdhi një mendim. Ndoshta do të ishte më mirë sikur të lajmëroja policinë dhe të arrestonin. Por në vend që të veproja kështu, hapa dollapin e ikonave dhe fillova të lutem. Ai tha diçka që nuk më hiqej nga mendja kur pa ikonën e nënës së Perëndisë së Vladimirit. "Kjo është ajo." Mendimet nuk më linin të qetë. Pse nuk e kam takuar më parë? Pse po më kërkon të falur tani ky maskara? Çfarë kërkon? Nuk është kaq i gjatë sa më duk atëherë. Sytë e ti më shohin me kurheshtje dhe thellësi. Jo si sy banditi. Ndoqët pjesë nga libri At Arseni, Prift i Burgosur dhe At Shpirtëror. Mirë dëgjofshim në emisionin e ardhshëm.